Bom, e vet hem nu af en toe met Jimmy. Jimmy, oké. Sonny? Regu? Oké. Atere, Koqa ka zbritur në Gjirokastër dhe aq më tepër me veshje shumë gjyshe dhe sigurisht bie në syne të themi. Çfarë nënkupton kjo ndërthurja e aktiviteteve kulturore të dy bashkive, por njëkohësisht edhe prezenca juaj sot në Gjirokastër? Është shumë kënaqësi që ne jemi në Gjirokastër. Kemi vendosur një marrëdhënie bashkëpunimi, siç ka filluar edhe dje me zonat historike të Koqës dhe Gjirokastrës. Sigurisht që investimet e shumta që janë bërë tek zona historike Gjirokastrës pazari dhe tek pazari i vjetër i Joni, pra zonat Tid, tashmë kanë ndryshuar si thuash edhe rrjedhën e mënyrës të jetuarit në qytetet tona, kanë zhvilluar turizmin si rezultat edhe ekonominë, por edhe aktivitetet kulturore artistike marrin një tjetër zhvillim. Ne kemi ardhur për të vendosur një marrëdhënie bashkëpunimi, sepse dëshirojmë që të ndërthurim vlerat dhe atë traditën tonë historike. Kështu ne kemi vlera në folklor, kemi vlera në atë që e ruajmë si trashëgimi kulturore serenatën tonë edhe karnavalet. Dje kemi pasur një mbrëmje me serenatë dhe poezi, ndërkohë që dhe aktorët e Gjirokastrës janë bashkuar me ne, dhe sot ne do të bashkohemi me ansamblin Lungjeria, ansamblin Skënderbeu, që sillin vlerat e folklorit tonë, jemi zona me shumë vlera artistike dhe kulturore. Folklori jonë është i mrekullueshëm dhe nëse ti nuk di origjinën për nga vjen, nuk e se si të shkosh në të ardhmen. Prandaj ne i mësojmë shumë që dhe të rinjt ti keni të dashuruar me këto vlera. Sot do të kemi një ansambli Skënderbeu, kemi sjell një pjesë vetëm grupin e valltarëve, ndërkohë që ne kemi dhe orkestrim këngëtar, por në këtë rast ne nuk i kemi marrë me vete. Gjithashtu do të kemi dhe karnavalet e Korçës, të cilat kanë sjellë kostume të ndryshme nga grupet që performojnë në festivalin ton të madh ndërkombëtar të karnavaleve. Të gjithë së bashku do të performojnë duke ju bashkuar edhe serenatën korçare. Do të kemi dy të rinj që do të këndojnë dhe luajnë në kitarë për të sjellë atmosferën e serenatës. Në fund të gjithë së bashku do të kërcejmë, do të krijojmë atmosferë të gëzuar. Vërtej, le të themi të gjithë zhveshjes, maskave, pjesës aktiviteteve, si një person dhe si një aktor, sa e vlerëson dhe si e shikon qytetin e Gjirokastrës, dhe gjithë se vjen nga një qytet si Koqa që ka pak më të avancuar, le të themi, jetën artistike dhe kulturore të natës. Por konkretisht mendimi është personal. Po sigurisht që Koqa ka një jetë shumë aktive, artistike dhe kulturore. Ne kemi një mbështetje të mirë nga bashkia për të përballuar dhe për të realizuar shumë iniciativa artistike. Dhe besoj që dhe Gjirokastra do të ecë në këtë rrugë, ose më mirë themi ka filluar të ecë në këtë rrugë. Kam parasysh festivalin e teatrit që ka vite që ka filluar në Gjirokastër. Unë kam, nuk është era e parë që jam në Gjirokastër, vi shpesh. Gjirokastra është një mrekulli, Gjirokastra ka një histori të pakrahasueshme. Gjirokastra ka pjesën historike që nuk e gjen asnjë vend tjetër, ka një kala që është ndoshta më e mira në Ballkan dhe në rajon, një nga kalat më të bukura. Por besoj që edhe në aktivitetet kulturore, Gjirokastra ka filluar në thonjza të themi të lëviz dhe të realizoj aktivitetet bukura. Unë di që Kudreta Likaj, që ka qenë drejtori teatrit, ka qenë... Unë di që Kudreta Likaj, që ka qenë drejtori teatrit, ka qenë shoku imi kursit, kemi mbaruar akademinë bashkë, ka një dëshirë të madhe për të vazhduar teatri në këtë rrugë dhe për të realizuar shumë aktivitete dhe shfaqje teatrore. Shpeshherë ne bisedojmë, këmbejmë eksperiencat tona, përvojat tona që edhe Gjirokastra ashtu si Korça të ecë përpara. Tashmë dihet që Korça ka një histori kulturore shumë të hershme dhe ne vazhdojmë ta ruajmë atë. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Ansambli folklorik Lungjeria është sonde këtu për të performuar këngë valle nga Prancë e Lungjerisë, kuadrin e bashkëpunimit të shkata dhe tit Gjirokastrës dhe Korçë. Ne do të prezentojme si një këto aktivitet tjetër. Është një ngjarje e veçantë të afrosh për Gjirokastrën. Ardhja e Korçarëve këtu ka të një gjallëri të madhe që këtë Gjirokastrës. Ne kam ndjekur vetëm në të tjera. Ne përpiqemi që pazarit të Gjirokastrës të japim një vizion të një frikë të re, të kontribuar me folklorin tonë pas këtë situatë pas pandemisë, të gjallëruar turizmin në Gjirokastrën, qarkë në Gjirokastrës, të jatë të rema performojnë dhe ka asetet turistike. Do të falenderoja ftesën që na ka bërë tim Gjirokastrës. Do të
ndërtuar dhe fondin amerikan për shqiptarë të zhvillim, që mbështet të aktivitete kaq të rëndësishme, kaq të bukura, kaq promovuese dhe kaq të ndeshme për banorët e Hidrokastrit, që jo dhe mi gjërë. Kërët që ne do të vazhdojmë të mbështesim tinin e Hidrokastrit, të mbështesim të gjitha aktivitete një për Hidrokastrit, dhe do të jemi gjithmonë në prezent dhe kulturën tonë, dhe veshjet tona karakteristike tradicionale e kombëtare, janë ajtë të pranushme dhe të mbështesim të mbështesim. Ju faleminderit juve për këtë që kina bënë dhe për atë punë të madhe që bëni për reklamimin dhe për propagandimin dhe këtyre fjalave asete dhe pa llogaritme të kushtit të politikës. Edhe tua te tua moj, por si ty gjerë për.